Do po ti edhe nana me fëmi në gji, që rrit voglushët të mban të tërë shtëpi. Ti je ajo që me fëmijën në shkollë nxituar, me voglush para mjekut, qëndron trishtuar, qëndron trishtuar. Ti je gjyshja që me përralla nipat rrit, ti këshillon pleq të t'rinjt. Ti je motra që qan për vëllanë mërguar. Ti je halla që qafën nipin e lazdruar, që qafën nipin e lazdruar. Ti je zonjë me vepra, me ndjenja si përore, nga large, nga afër, në mbresa hyjnore. Me ty lindet jeta, me ty rritet dashuria, ku mungon fjala jote, rritet hasmëria, rritet hasmëria. Oh. Ti je nëna që pret fëmijën me padurim. Ti je nëna që dërgon dje e djalë në luftim. Edhe në ditë festë je duke punuar, kur qodhën të tjerë, je duke gatuar, je duke gatuar. Edhe për 8 marsi, më 28 nëntor, ofron shërbime për burin gazmor. Jashtë të punësuar dhe në shtëpi, pa falënderime dhe çdo ditë bëhesh fli, pa falënderime dhe çdo ditë bëhesh fli. Edhe rrahësit ti shtrihesh natën pran, e helmuar i kthen shpinën tutje ofshan. U fal të gjithëve me lot në sy, të zë ankthi të jetosh pa fëmi, të jetosh pa fëmi. Dhe shpreson se një ditë burri mësohet, se në familje vetëm me dashuri jetohet. Ti je hyjnore dhe me shpirt fisnike, krye dhurata je ti në këtë botë gati tragjike. Edhe rrahësit ti shtrihesh natën pran, e helmuar i kthen shpinën tutje ofshan. Dhe shpreson se një ditë burri mësohet, se në familje vetëm me dashuri jetohet, vetëm me dashuri jetohet.